Të dashur qytetarë dhe qytetare, sot do paraqes para jush të gjithë mbrojtjen që Edi Rama apo Ramaduro i Tiranës i bën delinkuentes Irena Gjoka, e cila është personifikimi më autentik i narko shtetit shqiptar dhe funksionimit të sistemit juridik të tij. Kështu, me 26 tetor 2023, kërkesës së avokatëve të mi për dorëheqje për konflikt interesi me që ishte shkarkuar nga KLD-ja në vitin 1996, Irena e refuzoi sepse me preteksin se ju nuk keni dokumenta. Pra, unë jam shkarkuar, thoshte ajo, po ju se keni dokumentin. Në nëntor të vitit 2023, KLGJ-ja i jep avokatëve të mi vendimin e KLD-s për shkarkimin e Irena Gjokës në vitin 1996. Por dy javë më pas, ky institucion gënjen deputetët e PD-s duke ju shkruajtur se gjoja nuk ka vendimmarrje të KLD-s në vitin 1996. Pra shikoni, institucion shtetëror i cili dy javë më parë kishte dhënë vërtetimin për vendimin e shkarkimit të saj, madje dhe kopjen e vendimit të shkarkimit, dy javë më vonë u përgjigjet deputetëve të PD-s se një vendim i tillë nuk ekziston pasi merr urdhrin nga Edi Rama. Me 3 dhjetor 2023, kërkesës së avokatëve të mi për dorëheqje për konflikt interesi me që ishte shkarkuar nga KLD-ja në vitin 1996, bashkëngjitur me vendimin e KLD-s, nuk e pranoi përsëri, sepse jo se tashmë nuk kishte vendimin, se kishin vendimin, por sepse sipas saj ky ishte një vendim kolegial, duke dëshmuar një ignorancë të plotë totale, sepse KLGJ-ja kryesoi në atë kohë dhe për vite me radhë nga presidenti i Republikës. 4. Në mars të 24-ës, Gazeta Tanea boton shkrimin se Irena Gjoka është dëbuar nga Greqia si falsifikatore. 5. Në mars, me 4 mars të 24, KLGJ-ja nxjerr deklaratë në mbrojtje të Irena Gjokës në vend që ta hetonte atë. Pra, betohet për virgjërinë politike të Irena Gjokës, edhe korruptive. Imagjinoni ju se çfarë institucioni është ky. E merrni vesh apo jo? Betohej për te, për kokën e Irenës. Me datën 4 maj 2024, e shtunë dhe e diel e Pashkës, Gazeta Prototema nxjerr vendimin e gjykatës për dëbimin e Irena Gjokës me datën 7 maj 24, Prokuroria e Përgjithshme deklaron se po nis hetim të thelluar. E kuptoni pra, Prokuroria e Përgjithshme thot po nis hetim të thelluar në datën 7 maj të vitit 2024, një vit e gjysmë më parë. Pra, mbi 18 muaj, hetimi i thelluar mbahet në sirtar. Me datën 2 maj të vitit 2025, Gjykata e Janinës lëshon vendim me vulë apostile, jo vetëm për dëbimet e Irenës, por për dhe, por dhe për vendimin penal të formës së prerë. Me 5 maj 2025 paraqita këtu para jush dokumentin me vulë apostile, të cilën e mori vesh edhe e pa e gjithë Shqipëria. Me 5 maj të vitit 2025, delinkuentja Irena Gjoka mohon që të jetë dënuar ose dëbuar nga Greqia në një intervistë që i dha gazetës BIRN, çka përbën një mashtrim publik dhe në terma ligjore përbën një krim në vazhdim. Me 6 maj 2025 del prokura e vitit 2003 që Irena Gjoka kishte lëshuar për noterin në Fier për të marrë avokat që të kundërshtonte vendimet e dëbimit nga Greqia, pra bie alibia që kishte dijeni. E kuptoni o zotëri se kush janë këta? Çdo epitet meritojnë që vendosin për fajësinë apo pafajësinë e qytetarëve shqiptarë për mbrojtjen e interesave të tyre ligjore për ndëshkimin e kriminelëve, pra urdhoni ç'a ndodh me ta. Me 7 maj, tani prisni, me 7 maj 2025, Altin Troplini deklaron fillimin e hetimit pa emër paraprak. Këtu do ndalemi. Hetimi paraprak është forma më korruptive e hetimit e aplikuar nga Altin Troplini në rastin e Irena Gjokës, në rastin e McGonigal, në rastin e Amand Josifit dhe në të gjitha rastet ku ai pret gjoba të mëdha ose zbaton urdhra eprorë. Me datën 8 maj 2025 i kërkojmë KLGJ-së shpalljen e mbarimit të mandatit Irena Gjokës, mbasi në përputhje me Kushtetutën dhe ligjin, ajo nuk mund të ishte më kurrë gjykatëse në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Në maj qershor 26-25, ndonëse ligji detyron KLGJ-në të vendosë për 15 ditë për mbarimin e mandatit, vijon loja e kullungeshkave. Kullungeshkës. KLGJ-ja kërkon prokurorisë përgjithshme të shprehet, e cila gjoja ka filluar një hetim një vit e gjysmë përpara. Prokuroria fshihet pas Ministrisë së Drejtësisë dhe nuk konkludon. Qershor 2025 del se Irena Gjoka, jo vetëm një, është dëbuar dy herë nga Greqia dhe ka lëshuar prokurë. 2. Ka dënim penal të formës prerë në Greqi. 3. Ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit pasi nuk i ka deklaruar këto, por dhe 4. Ka gënjyer në veting. Të gjitha këto janë akte që kryhen brenda sistemit drejtësisë dhe dëshmojnë moralin e kalbur të këtij sistemi, kontrollin total që Edi Rama nëpërmjet Altin Troplinit, nëpërmjet Uluzi Vujtonit, nëpërmjet kujt i thuash çfarë të thuash me radhë të vesh mbiemra, e ka shndrue, e ka irenizuar. Na falin të gjithë Irena të tjera për emrin shumë të bukur që kanë, përveç Irena Gjokës. E ka ose e ka bërë me shumë mbiemra se s'diste se nuk po më vjen tani ndonjë epitet më i përshtatshëm. Pra, këto ishin Zoti Berisha, a morët njoftim për çështjen tjetër për të cilën SPAK kërkon të marrë?